të të ndihmoj unë për të zbritur. Ma e dorën këtu shoku. Mirë se vjen. Ulu zemra. Mirë se ju gjeta edhe xhaketën. Dior Krasniqi vetëm 12 vjeç dhe specialitet të vetin ka ahengun. Ta kalli fare, sikundër e thot edhe vet. Dior, tani të flasim pak ne të dy kështu si shok që jemi. E ndjen veten ti që je i vogël dhe që habitën njerëzit si ka mundësi, apo për ty është normale që të luash në organo? Po, unë ndjej pak se jam i vogël për këtë profesion, por e kam menjen si një profesionist. Të keqen, kjo na duhet neve, mundja! Pa pastaj, pjesa tjetër e shia edhe te videot e tua që të duhet për shumë të rish në këmbë për të luajtur. Po, unë edhe pak i vogën, muj mu lo gjatë dasma, kështu që e ullë edhe muj me kallë nështë të më mirë. E qartë zemër, po pa tjetër që lodhe. Lodhe mine duke kërcyrë, jo ti që të duhet punosh. Po di, kur ka nisur kjo qefi ytë për të kënduar, për të luaj? Qefi im ka nisur nga mosha 7 vjeqare, ku ka filluar më me em, shkur të Krasniqi. Pa tjetër me krenarit të madhe, emrin mamës. Ka filluar e të këndoj, pastaj gjagjoj im, ja ka filluar me një kurs të shkoj, dhe une si pas me ndjestime, dësha që ta ndjek gjagjojnë, se une e kam gjagjojnë shumë për zemërshisht, e dua shumë. Edhe, ka qkujna dhe me thonë, shkujna bashk, një pun që e bëjna bashk, e kumë një katonë. Pa i është një cikë me i matë se ty, për të bërë ca punë, ti se ke problem që ta ndjek është atë në gjitha punët? Une nuk dorëzojnë. Nuk dorëzojnë? Oke. Nuk dorëzojnë. Edhe une me hopat e ati, jam sët ku jam këtu, dhe me thonë. Ua, edhe mirë njësë, pavarësisht moshës e vogël. Donë këshu që 7 vjeç nisi rrugtimi ytë. Dere atërë në shpi i bjetë të nxereve, këtyra apo, që ndodhe në shpi? Dere për parës e të nisi të kjo kursi. Në shpi, une e këmë po shprehi, dhe me thonë, sa që ullësha për ngronë në buk, ose për në tavolinë, ja bashkë nga gishtë në për tavolinë në kështu. Edhe këmë po shprehi, se ishish nga këngëtor të sintoshër në për Instagrama, në për YouTube. Edhe, une shumë jam habit, shumë jam gëzu, kur e këmë marrë veshë e Gjorgjo të shku me një kurs të muzikës, sindi, dhe me thonë pianos. Edhe, këmë shku dhe me thonë me gjithë dëshien time, me gjithë që e fëntim, këmë shku atë, pa për tes. Pa për tes, fare. Po ndërsa ullëshe për të ngrënë dhe ja bëje gishtave kështu, kishe këtë shprehi, me mundjen tënë dhe përshënë cilët ishin ato kënga, po qëfar ishe duke interpretuar? Qëfar të kujtohet nga jo kohë? Mu kujtohet ishin këngë që i këndën të momi, se une e ngëj momin, i ngëj si në toshë që shkëshin me momin e dorsën, dhe për gomin e atymve, une e më njerë e mësëjshë, dhe më dhënë. Edhe Gjorgji, familje e me murë veshë, une kam prerje për në muzikë, edhe mi plëcu në gjitha dëshirët, mi bletën, gjitha sandët, bile kam studion në shtëpin time. Qa thua, ke dhe studio? Po, kam studio. Kur hynë ti tani brënda në studio dhe kur del prej saj? Në qëfar ore? Dhe me thonu në shkollën e kry në ora një gjys. E mbaron në një gjysë, më hëm? E mbaron në një gjys. Dhe me thonë, kur të vi në shtëpi, ho pak buk, pushoj ca ko, edhe shkoj në studio. Dhe me thonë, deri në mamje, kur vinë familjarët e mi aty në studio, se thujnë shumë jetë në studio, do vish, luash, të bësh gjë tjetër, të anditë në studio, dhe me thonë. Po përja është ta delti? Po, po. Luash? Po, bile luaj edhe futbol, e përshëndes klubin, edhe trenerin, shumë i përshëndes. Luaj futbol në një klub në Suari, janë dërmatë mirë, e dua dhe futbolin shumë. Po, qa pozicioni kemë futbol? Kër lua në skuadër? E Sulmus. Sulmus në skuadër futboli. Ahen gjinë për to. Ajde.
Pra, edhe luan, edhe argëtohesh edhe për veten tënde, nuk është që vetëm mëson edhe punon. Po, me të qëndroj te kjo folja punon, ti e quan veten që janë punë? Unë kur një punë e baj me gjithë që e pëntam, nuk e quaj që punoj. Nuk, qa e quaj? Nuk e quaj. E quaj si hobi të qysh. Tani, unë e shtash që edhe pak, Jakomnis ka pak me marë formë. A jenë të kuptu edhe kur nuk kam qepë me bërë vetën tem me thonë a që unë që shimë shëj sindit ose unë të është këmë bërë formë, nuk jenë njërë të veqë. Jam një i thjesht, kam qepë me punu. Cilët janë këngëtarët e tu të preferuar, dhe në që i ke patur idhull, që është prej filmimit? Unë e në gjithat intervistat e këmë tek që është Ermal Fezullah, po më basë Ermalit e kam Dulin, e përshënda shumë, Shkurt e Goshin dhe Labinat Tahiri. Dhe ka arritur deri në këtë pikë sa që ke patur dhe bashkëpunim me ata? Po, po. Këmë pas bashkëpunim me Ermal Fezullahin, në një kafiq në Suarek, që të në ndjeki shumë dhe kur e kom marrë veç që aj ka marrë në Suarek, jam gëzu shumë dhe me thonë, o kom shku aty të këty, nësysh me thonë, o kur e kom po që di për mu. Më ka për qofë se në venë. Edhe ti normalisht të ndjeve mirë, pa tjetër. Pa tjetër të kërcesh, të luash në shoqërinë e idhullit tënë, pa tjetër. Po, ti edhe këndon në të njëtën kohë. Po, për të kënduar, kur nisa? Kush e nisi kursin e këndimit, që shkove dhe të kursi? Kursin e këndimit, une jam kënë studio në një notë, edhe përvova, këngë të përvova, sa këngë më pëlqej shumë këndimi, o fillova duke këndu, dhe ato ja kalëzua Bobi tem, se me Bobi në foli pak më shlirë, a ja kalëzua Bobi tem. Së në gjithë me thënë që fletë më lirë shumë me babin? Po, me Bobi... Qa mua betë është boni, si dy bura? Për shumë, qa i të regonë babit më lirë shumë se sa mamit? Bobi ja të regoj këjtë sekretet e mija, dhe me thënë. Po, mas pori, për pun i të regoj Bobit. Se mi kalëzu momit, ja ka marë profesionin. Se kuptova. Ma të vete njerë se kuptova. Me ka zu mamit që ndovë? Mja zo profesionin momit tut në më bërtet se kështu mamit e bërë. A, ke priset bërtet se mamit. Më bërtet mamit që ja të regon babit për para. Babit ja të regon tani. Babi ja ka lëzën momit edhe kështu malet. Keni parasysh aji, dhëmë që vajzat zakonisht ja thonë mamit, që mami pasaj me lezet ja thot babi gjërat, këte e shkrau kunder, që thot babit, që babi pasaj ja thot me lezet, po mami është krenare për ty? Po, edhe, po, këna thash në formë shakonë. Në formë, fa e kuftova edhe unë t'i gjo, hajte t'ja tregoj njërë mamit që po të duash ti, vim tu të këndojmë një këngë tani. Po. Qëfar kënge? Kam e kënu këngën Mora rrugën për Tiranë, me respekt të krye qytetit të Shqipërisë, Tiranë. A zemë! Në respekt të krye qytetit të Shqipërisë, Tiranës! Kam a rrugën për Tiranë, Dior Krasniqi! Shumë e du, unë patos mëjnë e jetu.
se shumë e du. Unë pa të smri me jetu. Dua lali të takoj, ta puta për qakoj. E ti them se shumë e du. Unë pa të smri me jetu. Faleminderit, faleminderit. Të lumë, të lumë. E... E shion, edhe vetë kur luan, po, kur interpreton. Po. Për shembull, tani, ta zëm që ti je në lokal, në dark. Po. Publiku, njerëzit që po ndodhen aty, nuk janë shumë në qef, nuk po, sikur s'po kërcejnë, sikur nuk po ndizet, nuk po kalet atmosfera, po e kupton. Ç'a bën ti si profesionist që je? Për shembull, më tregu pak në mendjen tënde çfarë ndodh, ndërkohë që je duke luajtur dhe e sheh këtë situatën që sikur s'është aty ku do ti. Dhe çfarë mendon në kokë, çfarë duhet të bësh? Unë mendoj se tash këta shkajnë ul, kanë më qumë e kësy. Po si bëhen për të kërëtësë, se më dakord. Ajo është gjithë mjeshtri, ajo është mjeshtria. Tash në kalzoj. Tash në kalzoj. E, që deja do bëjmë të ne? Qarë do bëjmë të ne? Ju do të më qumë e kësy. A duhet më qune me kërcye? Ja ta shojmë për i bërë e dot me kërcye. Qëar i qove nga vëndjë, se këtu është pak e vështirë për ta hedhur valen. Po besoj kjo është da i momenti ku fillojnë vjetë në një... Në i fletë këtu, në i letër, që e në to që ti vëndë këshu si për... Lekët. Lekë që, lekë. Lekë që... Vazhdojnë kjo zakon? Ndodhë në përdasma? Ata zakonisht... Vetë ku t'jam, nuk vazhdojnë. Kushe me momin nuk diskutohet. A, kur je vetëm një, ndërsa me mamin, aty pasta je e dizhni fare të dy. E kena përgomin që e përgatisme në shtëpi? Pa tjetër, pa tjetër. Tani, ma thua e kështu sinqerisht fare, nga 100%, sa përqind është suksesi ytë, sa përqind suksesi mamit? Sa i një vetësi? Po, nuk muj mi do, se unë me momin... Po qinë ditë kena të njëta, dhe me vonë... Jo të pagesa, jo! Jo, se nuk... E di, të po qinë ditë i suksesi. I suksesi. Kuptoj. E suksesi. Suksesi jam... Sa po qinë ditë shtonë ti suksesi të mamit e kisha fjallën? Shumë po qinë. Kajtë po qinë ditë të me japë suksesi të mamit. Oke, inteligent në mënyrën, në mënyrën se i dha përgjigjen. Po, me që më nga të move vetë aty, edhe i pretendon një përqindje të pagesat i pasaj. Po. Po? A, po. Këta i dini juve në shpi. I dini, nene. I dini juve në shpi. Ama ti, qar e mendon veten të bëhesh, të jesh mas 10 vitesh për shumë? Ku e mendon veten? Hajde së bresim të lutën dalim te që të dukesh ta ma. Nimo jo? Oke, hajde së më. Bas 10 vitesh. Ullë? Po, ullë. Ku e shef vetën? 10 vitesh, unë kam qef me po vetëm shumë lartë në sukses. Edhe kam
që vetën me posë sa ma nalë, ku tani edhe mu mi jemë, është në qëtë sukses me muë. Kam qëtë dytë më konë në muajat e suksesë, me në njofë këtë bota. Këtë bota? Këtë bota. E se vetën, si me ndonë, ti e shi famë shumë në këtë botën, po duke jetuar në Kosovë, apo e me ndonë vetën në të tregun muzikorë ndërkomtarë? Tregun muzikorë ndërkomtarë. Ndërkomtarë? Ndërkomtarë. Me ahengë, apo e shi vetën që mund kalosh edhe në rrymat të tjera muzikore pasaj? Ma letë dishka se aheng. Kam qef une me këndu, kurse me momin aheng. Me mamin, ashtu do jetë gjithë jetës, ashtu ju auroj atmosferën në shtëpinë tuaj. Faleminderit. Dhe ke ndonjë kështu këshillti ose ndonjë mesazh për shembull për gjithë moshatarët e tu, për si mund t'i bëjmë ëndrat realitet? Për moshatarët e mi, nëse duhet mi bëjmë ëndrat realitet, duhet me punu, normal. Jo, edhe duhet me ngu familjen, prejnë, duhet me mësu në shkollë, edhe qytën e t'i bëjmë, ata kanë me arritë në sukses. Po, bëndë gjitha këto, arritë suksesi. Dhe me folë për para me babin. Me atërgu më abetet. Po, me folë për para me babin. Faleminderit, faleminderit, Dior. Krenari pa tjetër, që t'kesh 12 vjeqar me kësi talentesh, me pun dhe t'arish majat që t'i ndërron. Si që i realizuar ëndrat e tua deri tani. Faleminderit që ishim së bashku. Faleminderit edhe juve për ftesën, ju faleminderit shumë edhe sukses edhe një emision. Faleminderit shumë, faleminderit shumë. Unë, ku do jenë? Në bas 5 vitesh, në bas 10 vitesh, do të pun do bëjë si gazetare? Do vish do më vizitosh. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, shumë sukses të zemë. Faleminderit. Shkojnë publicitet, kjesë të tre tjetër atmosferë.